Vai,
Det är bara spetsnäckan. Ja, det är det. Så frågar du om. Ja, men det gör det när man kommer till skolan, när man ser personal. Du bara tar silver. Du har ju sånt att skälla mer. Och du ser för sig att du får en rödvarbete, en postobor, där du kan rikta in. Så att du kan gå till. Это кабот он мутор, где ваш тарыш такой пирога, когда ты вверх кума. Сигуры, что его там не эти мультфутболы, это линия, это дешевой, это дин, а что это дин, кто вот там все. А что касается до арфа, он мур, он к дилам тейда татарпиз на сексилис, порте это было, все натюре, это кабот он льет, он пофига, все натюре, это вот, это кабор по мундра. Që në herë për gjithmonë të hinë në historinë e popullit shqiptar, por kjo është fjalë e juni, para se më ardhë liria, e kanë bërë në historinë të veçantë, duke të treguar heroj të gjallë të këtij vendi, sepse ju e dini që jemi kohë në kopim dhe nuk jemi mujtur ata të shpallën dhe të ndigjojmë zërën e për historia duke imsuar në zonësët tur, por në përmjet këngës që ja kanë thonë shumë gjenerata paraleve, po dhe kjo gjenerat i kemi mësuar historin e njerëzve që kanë thonë shumë për këtë gjenë. Shtë që unë e juraj juve të kene shëndet, sukses në jetë, ju punu të zëri, rëdona, zërë arë, në ndoshtë të vjeshtu. E alo, që të të zërë? Ой, сайте, я не
Thank you.
Chip. Yeah.
Oh, damn.
Gott, gut.